Përshëndetje dhe mirë se u rikthyet në kanalin tim. Sot do të flasim për një temë e cila i prek shumë familje, që është varësia ndaj drogës. Jo për me gjyku, jo për me friksu, po për me kuptu edhe me ditë me menaxhu. Asnjëri nuk qohet një ditë mëngjes me thonë, po du me boj varun prej drogës ose po du me fillu një fenomen që ka me ma shkatru jetën. Gjithçka fillon shumë thjesht. Me një moment kurioziteti, me shoqëri, me idenë hajtë se vish një herë, me një moment dobësie ose me një dhimbje me cilën nuk po din me përballu. Shumë shpesh mendimi i parë që ju vjen me njerëzve kur flitet për varësinë është dobësi karakteri. Po kjo nuk është as pak e vërtetë. Varësia ndaj drogës nuk është mungesë morali, po është një sëmundje kronike e trunit, të cilën e njeh edhe Organizata Botërore e Shëndetësisë. Për me ditë pse vjen deri te varësia, duhet me ditë çu funksionon truni. Mrena trunit ton ekziston sistemi i shpërblimit. Kur hajmë diçka që na pëlqen, dashurojmë ose arrijmë një sukses, lirohet kimikati i quajtur dopamin, që është kimikati i cili dhuron kënaqësinë dhe na shtyn neve me përsërit çfarë përvojën e cila na ka dhuru kënaqësi. Po droga e mashtron këtë sistem. Kur përdoren substanca si heroina, kokaina apo metamfetamina, lirohet një sasi e jashtëzakonshme e dopaminës, e cila nuk mundet me u arrit asnjëherë me fenomene natyrore. Efekti i parë është sikur magjik. Ofron qetësi për njerëz që kanë pas ankth, ofron energji për ata që ndihen bosh, si dhe i ndihmon me harru ata të cilët po e përjetojnë një dhimbje. Truni e ka aftësinë me u përshtat. Me kalimin e kohës ai zvoglon prodhimin natyral dopaminës dhe doza e cila në fillim ka dhënë eufori, mo nuk jep. Zvoglon edhe numrin e receptorëve, edhe kështu fillon toleranca e vërtetë. Trupi e kërkon gjithmonë një dozë më të madhe se sa ajo paraprake, edhe këtu fillon cikli i vërtetë i varësisë. Nëse mendon që mundesh me nal drogën atëherë kur don ti, atëherë dije që jetu e rrajt veten, sepse truri tashmë ka ndryshuar. Nuk është më çështje vullneti ose me thon po du me ndal. Për këtë çështje duhet ndihmë profesionale, mbështetje e familjes si dhe rehabilitim. Dëmtimet që i shkakton droga në tru janë reale. Dëmtohet pjesa e cila ndikon vendimarrjen, kontrollin, impulsin, kujtesën dhe përqendrimin. Në të njëjtën kohë rritet edhe rrezikun për ankthin, depresionin edhe mendimet për vetë dëmtim. Truri e vendos drogën si prioritet absolut, edhe kjo nuk është më çështje vullneti, është biologji. Simptomat që i përjetojnë përdoruesit dallojnë varësisht prej llojit të drogës. Te opioidet si heroina, personat përjetojnë zvoglim të bebzës së syrit, përgjumje, ngadalësohet frymarrja dhe mbi dozimit mundet me ndodh edhe në heshtje edhe me çu drejt vdekjes. Te stimulantët si kokaina dhe metamfetamina, personat përjetojnë një energji të tepruar, përjetojnë nervozizëm, shumë shpesh përjetojnë paranoja, pagjumësi dhe rrahje të shpejta të zemrës. Te personat që përdorin kanabisin, sidomos te të rinjt, mundet mu shfaq rënje e motivimit, izolim, si dhe probleme me kujtesën dhe përqendrimin. Familja në fillim nuk e sheh drogën, po e sheh ndryshimin te fëmia e vet. E sheh fëmin që po izolohet, paret që po zhduken, gënjeshtrat që po shtohen, si dhe e sheh rënjen e motivimit për punë ose për shkollë. Në shumicën e rasteve familjet nuk flasin për shkak se kanë torpë dhe kjo është një gabim i madh. Heshtja nuk e ndihmon problemin, po veç e ushqen atë. Në banatore shumë shpesh kemi kërkesa për bana të cilat kanë efekt qetësues, gjumësjellës apo edhe për dista analitik shumë të fortë. Arsyeja pse këto bana nuk japin paraqitje është sepse ndikojnë të njëjtin sistem nervor që ndikojnë edhe drogat. Këto përveç se mund me kriju varësi, po ashtu ndikojnë edhe në aftësinë e personave për vozitje ose për përdorimin e makinerive. Ky trekënd këtu tregon që kjo është një substancë e kontrolluar e cila duhet të marrë vetëm me recetën e mjekut edhe në kontrollin e rreth të tyre. Kjo do të thotë që edhe banat që janë legale mundet me pas efekte shumë të rënda anësore nëse përdoren pa kontroll. Mirë po, shpresa për shërim ekziston edhe hapi i parë drejt shërimit është me pranu që e keni probleme dhe me kërku ndihmë profesionale. Hapi i parë zakonisht është detoksifikimi, i cili bëhet në mbikëqyrje profesionale për shkak se simptomat e tërheqjes mund me qenë shumë të rënda dhe nuk mundesh me i përballu vetë. Hapi i dytë është terapia psikologjike dhe mbështetja e familjes. Terapia mund me u zhvillu si terapi individuale, terapi grupore, ndonjëherë përdoren edhe medikamente të cilat e zvoglojnë dëshirën për marrjen e këtyre substancave. Rikthimet mund me ndodh, por këto nuk duhet me marrë direkt si diçka negative, sepse janë pjesë normale një procesi që në realitet është shumë i vështirë. Ajo që duhet me ditë të rinjtë, sidomos ata deri në moshën 20 vjeçare, është që truni juaj është ende duke u zhvilluar. Çdo substancë të cilën ju e merrni mundet me ndiku negativisht në zhvillimin normal të trurit juaj dhe me lënë pasoja afatgjata. Pjesa që duhet me ditë prindë është që ju nuk duhet më një fajtor nëse fëmijës juaj i ndodh ky fenomen, sepse ndikimi i moshatarëve ose ajo që quhet në anglisht peer pressure është shumë i madh, e sidomos në vendin ku jetojmë na që çështja e drogës shumë e lehtë. Pothuajse te të gjitha shkollat fillore, në çdo lagje, në çdo cep, është shumë e thjeshtë me pas çështje tek droga. Ajo që duhet ju me bësh, mos me mohu faktin edhe me marr masa sa më herët, sepse sa më herët që trajtohet problemi, aq më i lehtë është edhe trajtimi i tij.
Një rol shumë të rëndësishëm në parandalimin dhe trajtimin e varësisë lunë dhe shteti, por shkak se varësia nuk është problem individual, varësia është një fenomen shoqëror. Në këtë rast, shteti duhet me marrë masa së pari me edukim, sepse parandalimi është metoda dhe zgjidhja më e mirë, e mandej edhe në krijimin e qendrave të rehabilitimit. Ideja nuk është as me ndryshku, as me gjyku, as me shtim, por ideja është me u ndihmu me u kthy jetës normale. Mos harroni që varësia nuk ju shkatron veç juve. Varësia shkatron shëndetin, familjen, shoqërinë, martesën, dinjitetin edhe ëndrat e juaja. Është si një zjarr që i përfshin gjithçka që del përpara. E vetmi san që nuk mundet me shkatru varësia është shpresa. Rehabilitimi fillon me një hap shumë të thjeshtë. Fillon me kërkimin e ndihmës profesionale dhe fillon me të kuptuarit që te je më i fortë se sa varësia jote. Trupi shërohet, marrëdhëniet rindërtohen dhe besimi mundet me u fitu prap. Rruga është e vështirë, nuk muj me e bo këtë çështje shumë thjesht, sepse është një proces shumë i vështirë, mirë po duhet me ditë që është plotësisht i mundur. Edhe mbajini në mend që kërkimi i ndihmës nuk është dobësi, po është fuqia më e madhe që mundet me pas një person. Me thonë jo në momente dobësie, në momente kur dikush të ofron diçka që ta dëmton ty shëndetin, është guximi më i madh. Nuk është cool me ju bashkangjit masës. Mos harroni që veç delet ecin tuf, luani ec vet. Për fond, mos harroni që mas betejave më të vështira lind forca më e madhe. Shumë faleminderit që ishit me mua edhe me këtë epizod. Shpresoj që ju kanë ndihmuar diçka këto këshilla juve që jeni përdorues të drogës apo edhe familjarëve të tyre. Edhe do të shihemi shumë shpejt me video dhe me tema të tjera.